janë me mira shqiptarë që janë larguar, janë të dhënë ato vetë Britanisë Madhe, jo nga Shqipëria. Është më i lartë numri shqiptarëve që kanë emigruar gjatë këtij viti. Dëgjoni, mendoj që Britania është duke kaluar një krizë të thellë. Në 10 vitet e fundit ka ndruar 5 kryeministra. Mendoj që gjitha këto qëndrime i mban për politikat e saj të mbrojtshme dhe për dështimet e saj në kontrollin kufitar me Francën. Unë mendoj që ka një qëndrim, ta themi drejt për drejt, racist të Britanisë dhe denigrues, diskriminues me shqiptarët. Unë kam bindje absolute që shqiptarët nuk përbëjnë. Janë një thërime në morinë e problemeve politike, ligjore, juridike dhe të rendit. Ndaj shqiptarëve konkretisht është kjo? Në Britani. Ndaj shqiptarëve konkretisht? Ndaj shqiptarëve. Mendoj që po.